Qarku i Fierit në ditët në vijim kur temperaturat pritet të kalojnë 40 gradë është klasifikuar si zona me risk më të lartë në vend për zjarre. Sipas përgjegjësit të sektorit të mbrojtjes civile pranë prefekturës Fier, Kreshnik Ymeraj, pas informacionit të dërguar nga Instituti i Gjeoshkencave nga të gjitha strukturat vendore është kërkuar të rrisin burimet njerëzore, kapacitetet teknike e logjistike për të përballuar çdo vatër zjarri të mundshme. Është e vërtetë, ne kemi marrë një informacion nga Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile mbi të dhënat që kanë administruar nga Instituti i Gjeoshkencave, ku për ditët në vazhdim priten rritje të temperaturave që mund të shkojnë deri në 40 gradë dhe kjo është një burim që ka për shtimin e rasteve të zjarrit dhe mbi këtë të dhënë ne jemi klasifikuar si një nga qarqet me risqet më të larta të zjarreve gjatë gjatë ditëve në vazhdim. Në kuadër të këtij informacioni ne kemi kërkuar nga strukturat vendore, pjesë e sistemit të mbrojtjes civile që të rritin gatishmërinë e burimeve njerëzore, mjeteve teknike dhe kapaciteteve logjistike që kanë në dispozicion për të përballuar çdo situatë të mundshme që mund të shfaqet në këto ditë në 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 vazhdim. Ymeraj ka pohuar gjithashtu se për këtë gjashtëmujor janë regjistruar 48 raste zjarresh, numër pothuajse i barabartë me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, teksa ka theksuar se Bashkia e Lushnjës mbetet më e rrezikuara për shkak të djegies së hamullorëve nga fermerët, të cilëve jo në pak raste situata u ka dalë nga duart. Përballë kësaj situate, Ymeraj ka apeluar për të gjithë bujqit që të jenë të kujdesshëm, pasi si pasojë e pakujdesisë dëmet mund të jenë tepër të mëdha. Deri në këto momente, në institucionin e prefektit të qarkut Fier janë raportuar se janë evidentuar rreth 48 raste zjarri. Kryesisht, zjarret në periudhën janar qershor janë zjarre që ndodhin në ambiente të godina, në banesa apo në ambiente të tjera të mbyllura, por ka pasur edhe raste të zjarreve në hapësirë ose zjarreve në toka bujqësore apo në ekonomi pyjore. Në raport me vitin e kaluar, pothuajse jemi në të njëjtën shifër të dhënash, aktualisht janë evidentuar 48 raste zjarri, në raport me vitin 2024 ku kemi pasur 50 raste të zjarreve. Zjarret fillojnë dhe shtohet numri i tyre në këtë periudhë dhe për këtë kërkoj një apel për qytetarët, të cilët pastrojnë tokat bujqësore me zjarr. Dhe është një nga burimet kryesore të shkaktimit të zjarreve, pasi zjarri u del jashtë kontrollit dhe shkakton dëme të parikuperueshme në ekonomitë e tyre bujqësore apo në ekonomitë e tyre familjare të vetat dhe të çdo personi që mund të preket nga nga vatrat e zjarrit. Ymeraj ka apeluar gjithashtu për të gjithë qytetarët që të njoftojnë menjëherë shërbimin zjarrfikës në numrin 128 në rast se pikasin një vatër zjarri. Shërbimet zjarrfikëse janë të mjaftueshme, gjithmonë kërkohet që edhe të pasurohen edhe më shumë, por ka kapacitete të mjaftueshme dhe janë në gatishmëri në çdo bashki përkatëse. Plus që në qarkun Fier, falë bashkëpunimit të mirë ndërinstitucional që kemi patur me bashkitë, me njëra tjetrën apo me qarqet fqinje, nuk ka pasur ndonjëherë problematika të cilat nuk janë ardhur si pasojë e mungesës së kapaciteteve logjistike, teknike apo mjeteve zjarrfikëse.